Sulmet e fundit kibernetike ndaj Shqipërisë janë dëshmi e kërcënimit se palë të treta po rrezikojnë paqen dhe stabilitetin në Ballkan. Ishte ky shqetësimi i ngritur nga presidenti Bajram Begaj në samitin e Brdo-Brijunit në Sloveni. Zgjerimi i Ballkanit Perëndimor është një kthesë gjeostrategjike për sigurinë dhe paqen, thot Begaj. Lufta në Ukrainë është një pikëkthese për çasjen e Bashkimit Evropian ndaj integrimit të Ballkanit Perëndimor. Agresioni rus, paqja dhe siguria s'mund të merren si të mirë qëna. Lufta në Ukrainë po riformëson skenën ndërkombëtare gjeopolitike dhe gjeoekonomike, veçoi Begaj. Presidenti ndër të tjera ka shprehur edhe një herë mbështetjen për dialogun mes Kosovës dhe Serbisë si e vetmi rrugë për një zgjidhje të qëndrueshme, shumë e dobishme për paqen, sigurinë dhe stabilitetin e rajonit, veçon Begaj. Në Brdo të Slovenisë mbahet samiti i procesit të Brdo-Brijunit, ku do diskutohet situata e Ballkanit Perëndimor dhe kërkesat për përshpejtimin e procesit të integrimit. Në samit janë të pranishëm presidenti sloven Borut Pahor, presidenti e Kosovës Vjosa Osmani, ai i Serbisë Aleksandar Vučić, i Malit të Zi Milo Đukanović, i Maqedonisë së Veriut Stefko Pendarovski, i Kroacisë Zoran Milanović, si dhe antarët e presidencës trepalëshe të Bosnjës Shefik Xhaferović, Milorad Dodik dhe Zhelko Komšić. Thank you.